Po ti. Ja, po jam këtu për veglën. Pas kemi shumë punë sot, duke se pa një smirë me vegla me gjëra. Jemi duke se është hapur, po. Na falni shumë për mprehjen tani për para se të fillojmë. Mirëmëngjes, televizikues. Ja ku jemi sërish, së bashku me Titin dhe me Olin, për cilë një recetë, dy receta si gjithmonë. Shumë të lezeqme dhe interesante, që sot duhet të mprehej kjo për para se të hapi emisionin, dhe thënë. Kjo të regon sa të rënda janë receta sot, të rënda në kuptimin e përgatitjes. Të rënda në pesh dhe që ditë. Ok, Oli, unë përshëndetje dhe një herë Ambisa, jemi si gjithmonë në valet e televizionit ora, si gjdo më njësë në 90 gjysëm. Kemi, si shta dhe Oli, kemi dy receta, një salat me panxarë të zirë. Unë kam vënë panxarin, se ti e di që unë i bëjë detyrat e shpisë. Dhe një fileto pule me salcë kërpurdash, që do tjetë në një bazë pure patate. Pra kam zirë patatet, i kam dhe një të zirë, kam qëruar, një do të demonstrojë. Jo se jam visa zdin, po ndoshta mund t'i vinë ndim dhe mënyra se si ne i bëjmë patatet, qërojnë sa më kollaj. Atere, kam ngrohur qumshin për purën e patates, keshy është... Po fra, stiz në Shqip. Nuk e di. Keshy. Për keshy, është, fillon me C dhe mbaron me W, keshy. Falë, është një loj nati, po që është gogja ekspensive, apo jo? është pak i shtrejnë. Të më drejtë në ditit, anim që po e shok tu, më falë që të ndërprej. Do me kapra në gjodi? Jo, si është pas një dokumentar, që nuk ishte shumë i lezeqën, po fliste për si shfëzoshin gratë indiane në punën me shumë pages. Ok, në e thuj kur të... Po ishte pikrish që to, cashewt, dhe më thënë, që nga që... Marrë shumë kohë dhe punon për shtetë ekstreme. Ok, edhe ti mos me më kohë, se jam duke e shpjegu, kur ti kesh kohën të atë atje, atër e shpjegoj... Më kujtua tani që i pash. Më shpjegoj dhe mua, më shpjegoj dhe Ambisave në të një të kohë. Atër e, ku e lamë e ku në mbeti, vaj vëtanë në më lidi. Hama, ku e lamë? Se kemi lamë këpër. Jo, atër e receta parë, si që përthoshja, ishte fileto e pulës... që do prejtë dhe do marinohet me një marinim krejtë veçantë. Pure e patates dhe salca me kërpurda. Kurse receta, mini receta, një recet e shpejtë, për që kemi ko rrëth 12-15 minutët dhe fundit, do bëjmë salata me spinaqë dhe me panxarë. Gjithashtu, pjesë e salatas është majdanozi, gjithë të majdanozit, djathë i dhisë, keshy, apo kasius, nuk e di, si si i thonë në Shqipë, hurda, qepa, limoni, djetë, që janë pjesë e... Përhershme dhe të ati marinimit që ne i bëjmë salsës dressing. Okej, atëre, unë do filloj, fillimisht, do filloj me filetën, do pres filetën, dhe du të arrah. Do të arrash shkop. Shkop gome? Ta. Du më trosh du në bifiletën. E kam pref, mire kam pref, ma. Qumë, ja. Fikë si sanduit që me fudit që ka përme dhe me mbyllu pasaj. Kjo pjesa është... Pjesa e brëndshme filetës, që është shumë e butë. Okej, një sekundë se më duhet për t'i marinuar, kuse këtu do fusë mundet të lashti, apo do i kështë në bësh në i qaj. Si e ke, mene zjedhë, që ose do me një mu, shikoj si e lëqon kja? Po, më duhet një mojë. Do të një mosh? Atire. Shëroj që i këta. Më të pomë të regove si mund të bëjt avam në njërë eficiente, mund të aqyroj, mund të të ndimoj, pa tjetër. Ske qyruj një patate ti? Në kur patate? Po, sigurisht që po. Okej. Dhe i të fëtove pak se digjesh, po unë dua një qaj, tu dhe moli. A, po, është të vërdet vajtë gjithë, po mendoja dhe unë që nga mungon. Ndërsa unë rrahë
këto filetet. Okay, vazhdo ti pashu, unë po mundohem të sjell një çaj. Çik më ndryshe këtë herë. Mundohesh, mos mundohesh unë pash zotin. Po përpiqem. Atëherë kam zgjedhur një nga këto qeset që janë me zinxhir dhe do t'i rraf filetet sa më të holla. Dhe duhen rraur të gjitha një trashësi. Të jetë pumbën dhe qesja normale, sidomos ato qesit e frigoriferit, kështu që nuk është të rëndësishme kjo lloj qese. Unë kisha më përmbar që ti rrahte të kjo. Këto qese janë dhe qese marinimi. Fusi marinimi brënda, myllin dhe mund të marinosh që do lloj mishi brënda një qese. Atëherë do fillojmë me marinimin. Që është qep e bluar, pra qep e bluar himët. Hurdhër gjithashtu e bluar. Piper i kuq, piper i zi dhe kryp i bashkuar, dy lugë vajele, ose vajoliri, kjo është zgjidhja e anvisave, okay. Do grim pak piper të bardhë, në duhet kokër. Është të për në skuqje. Është të nxerja. Që kemi zirë panxarin, së në duhet më. Okej. Okay. Të shtojmë pak lëng limoni. Dhe filetot me radhë. Do t'i lem dhe sa të pregatisim të dy recetat bashkë, pjesët të ndimëse të recetës. Lemë janë. Atëre më duhet që të qëroj e levamani, më duhet të qëroj panxarin. Pasi kam zirë, është shumë kollaj, kam prerë pak e maja dhe fundi, dhe ikën shumë kollaj, në ujë. Lëkura del. Ikën lëkura, është këllqishme, lëkura ikën. Okej. Këtë pjesën e fundit që është pak e
Të njëjtën gjë do bëjmë dhe me tjetrën. Lem të ftohem pak. Dhe gjatë sa kohë dëshirojmë edhe me që jemi këtu, dëshirojmë edhe patatën. Pra, unë kam qëruar dy patatët e para. Jap një. Pra, kjo patatja përpuren. Atëherë i thajmë nga ujë i tepërt. Dhe do t'i bëjmë puré kur t'i vi koha. Ndërkohë do vëmë tiganin. Unë kam përgatitur dhe pak buljon që do na duhet për të bërë salcën me këpurdha. Okej. Ndezim në maksimum që të na nxehet tigani. Mund të kemi pak atë zhrumën jo fort këndshme. Dytë deri tre lugë vaj. Presim të na nxehet pak vaj. Oli! Ku je, moj? Jam këtu. Pa, hajde pra se na u tha fyti për shik qaj. Okej. Më në duhet një pjatë për të vënë fileton. Pasi fileto do kaloj në të relaksohet, dhe mbulojmë me varak apo qese që atë. Okej. Të gatojmë filetën për rreth 3-4 minuta për anë. Piperi i kuq. Piperi i kuq kokër. Atëre e kam shpiguar dhe një tjetër, deri sa filetët filloj të zbardhet deri nga apër mesit. Do t'a këthejmë. Êshtë fileto e prerë hollë dhe nuk ka nevoj që t'ri shumë gjatë. Pra, si shtash, 3-4 minuta do t'jetë bollë. Gjithashtu fileto do shkoj prapë me salcën e kërpudhave prapë në tiganë. Në momentin e fundit, pasi të ketë lëshuar atë djersitjen
në pjatë. Okay. Gjithashtu, do përgatis dhe puren. Nëse anvisat të kanë këtë pajisjen, mund të përdorin, nëse jo, do pritet hol, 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 dhe do përzihet me përzihesën e vezëve. Dhe 3-4 minuta do kemi filetën e skuqër plotësisht. Ndërkohë që bëjmë dhe filetën, bëjmë dhe puren. Hajde, se na thave gërmazin. Jo, thash se të letë punosh pak të qetë, në kohë që dhe unë po e përgatisja vetë me këto dy duar, dhe me thënë. Jo, me ja. Wow, what a mess! What a mess? Ti ka shumë messy, by the way. Nuk është mes, është onësh. Mërtit, mërtit, që lejnë një herë këto. Ja të marim qikë dhe ato tasë dhe ka shtot. Okej. Besoj se fileto është skuqur mjaft. Hello! Ua, që është pas ke bërë gati, gatove të gjitha ti. Po, ti veç me hangër, kam thonë. Veç me lotë shumë, veç me hangër. Si që thash, filetën do të mbullojmë, që të djersisi. E të relaksohet rreth 8 apo 10 minuta derisa ne të mbarojmë punë me salcën. Kiti pa tjetër që do një filxhan apo jo? Pa, duhet pak sheqer se ka fillun të ujthu të kote funit. Nuk i thua do t'jo sheqerit. Shëko se nga duhet qik energi, se janë ditët shumë të ftohta. Kush? Ditët, po se më janë shumë të ftohta. Ditët e janarit. Okej, dështojmë pak gjallë këtu. Jo, netët. Netët pasaj, me mi mos t'jesht jashtë. Te një të tiganë që skuqëm filetën. Ting, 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 ting. Do... Hedhim dhe këpudhën. Okej. E di që e zonë të duart. Jo, mund të ndimoj, s'ka problem. Mund të ndimoj me sy. Okej. Fuqia e syrit.
Me sy. Tani po i lëviz gjërat unë, ja, si po sa bukur. Apo të smaket të synin. Oh. Ahoj, si kopat stable. Diti që është kopat stable? Kopat si tavës, jo. Jenë një ato kaponet e grave që i kanë në të kopsat e mëdha. Dikur kemi me përslin me kopatën e. Kopatëa, po, kam një lojnë me kopatëa. Që kopatë i kujtoj? Që di, në një pull. Pull pra, jo, pull i thoni pra. Po, pull e pra. Mirë pra, pas kam ditë mirë pra. Përsi që i thoni këshu në nëshe ju? Pull. Pulla. Pulli. Pull zjermi. Jo, si thejmë në gjyshe. Me to... Na pas bo mirë, gëzuar. Gëzuar me qaj. Gëzuar e juve. Ua. Êshtë jo ambël, qika. Mirë. Atëre, Oli, unë më duhet të merën pak me këpurdën. Êshtë këpurdë që unë kam përmëndër e tjetër. Kompanija si Elqë na respekton me produkt dhe saj. Dhe kam prej gati. Fëtë. Sjellin e cak shumë me dhe të plota, ato janë shumë shishme, kështu që se kemi fort problem. Punë në këpurdave. Gjithsesi, në ndimon në gatim, është përthuj se është konservë dhe nuk në merë ko. Dijet që emisioni unë ka limitin për 50 minutash, kështu që jemi çdo ditë nga 50 minuta, Oli. Çdo ditë. Po, ti faleminderit që më kujton se nuk është punoj. Nuk është punoj këtu, më kujton ti. Po ti e di që unë jam bilardist i vjetër, them ty në gjë edhe komshit. E di. Mirë, pra tani që erda, unë po shkoj dhe po shijoj çajin tim aty edhe gjithashtu. Po, dërgosh në ato bëra tu. Po, sepse sot kemi panxharin e kuq. Ah, se di. Po. E lava. Jo, po e rikujtoj për ndjekësit tanë, që kemi panxharin e kuq dhe deri tani nuk kemi gatuar, pra është prurja e re për cilën absolutisht meriton kohën e vetë televizive. Okej. Që po i këtë gjithë e jasë të ko. Kënaqëm e të qajnë e malit që në e sidhën këtu mjesë për mjesë. Po. Nesë të premtoj do jetë... është i mbledhur me dorë, nuk është nga këto qaj shumice. Po pra është bio. është qaj bio. Okej. Kam mbledhur dhe unë qaj, një kur. Kur moj? Kur është a fëmi i vogël. A, se dija. Po gjatë pusiveve që shkonë në malë, po gjetëm qaj e mbledhim. Po shtoj pak miel... është gjysë për gjysë miel o rizi, pra... Një lukë miel orizi dhe një lukë miel normal, miel gruri. Miel orizit nuk trashet shumë, si që trashet mieli normal. Ok, atëherë. Oke, ti vazhdo të plazësh, unë për shti pak gjallë. Me Leoni ju lutem, të vazhdojmë qikë me rubriken e përdiqme. Për panxharin e kuq! Beta vulgaris, ndryshe në latinisht, është një bimë barishtore 2 vjeçare me gjithet të mëdha, vetake, dhe me një zhardok të tullt të madhë dhe që ka shumë sheqer natural. Është pikrisht ajo pjesë që ne konsumojmë, do me thëmë, në dieta tona. Panxhari kuq ka shumë vlerë shëndetësore, duke qënë se është i pasur me vitamina, minerale dhe përbërës organikë si karotenoide, më falni, si që është betalaina, e cila është faktikisht edhe përgjegjëse për ngjyrën shumë të kuqe që ka beta vulgaris, se panxhari kuq, vitaminën C, magnezin, hekurin, bakrin dhe fosforin, duke qënë gjithashtu edhe një burim i shkëllqyër antioksidantës. Mos ketë, të më thënë panxhari, kur do ketë, që ka gjitha të karotenoide. Njëkosisht janë perime që kanë shumë pak kalori, nuk përmbajnë kolesterol, dhe kanë përmbajtë më të larë të sheqerit natural nga gjitha perimet. Njëkosisht ka një ndikim shumë të mirë për zemrën,
Lidhur kjo nga fibrat që ndodhen tek panxhari kuq, të cilat ndihmojnë për të ulur nivelin e trigliceridëve dhe kolesterolit, njëkohësisht duke ngritur nivelin e kolesterolit të mirë. Sepse kemi thënë më parë që kolesteroli nuk është gjithmonë i keq. Është pjesa e mirë e tij dhe pjesa e keq, e pastaj varet gjithmonë nga mënyra si ushqesh ti që ndikon në rritjen e njërit apo tjetrit. Dhe trigliceridët në nivel të lartë e rrisin mundësinë për të pasur një atak kardiak. Ndërkohë që konsumi i panxharit e ul këtë mundësi, pikërisht fal përbërësve të tij të shkëlqyer. Një tjetër efekt shumë i rëndësishëm është përgrashta zëna. Kemi përmendur disa prime të tjera faktikisht që për shkak të sasisë folatit ose të vitaminës B që kanë, i cili është shumë i rëndësishëm për mirë formimin e bebes gjatë periudhës së shtatzanisë, janë pra shumë të rëndësishëm dhe shumë të rekomandueshëm për gratë që janë shtatzëna. Sepse folati ndikon drejt për drejtë zhvillimin e shtyllës kurrizore tek bebet. Madje me mungesën e folatit mund të vijë një sër defektesh tek të porcelindrit. Prandaj është një nga gjërat kryesore që u rekomandohet nga shtatzëna, dhe që tani mund ta marrin edhe natyralisht nga panxhari. Gjithashtu, prandalon zhvillimin e qelizave tumorale. Sipas studimeve, panxhari është i mirë në prandalimin e qelizave të dëmshme të lëkurës, mushkrive dhe sistemit tretës, pasi përmban pigmentin beta-cianin, e cila luan rol në pengimin e zhvillimit të këtyre kondicioneve. Gjithashtu, shumë rëndësishëm praktikisht edhe tek syt, mund të parandaloj problemet me perë dhe syve, kataraktet për shëmbu, që kanë tendencë të shfaqen shumë tek moshat më të syera. Njëkohësisht, është një ulës si presionit të gjakut i shkëlqyer ose lëtevi balancues, me një gotë lëngë panxhar në ditë, ti mund ndikosh drastikisht në uljen e presionit të gjakut. Pastaj po konsumove gjysmë një litri pas 6 orësh që ke ulur presionin e gjakut. Nuk e di sa vërtet është kjo, por ishte interesante dhe pse të mos e besosh domethënë. Gjithsesi nuk është se të vjen gjë e keqe ta konsumosh shumë lëngun e panxharit të kuq. Gjithashtu, lëngu i panxharit simulon punën e mëlçisë dhe prandalon kapslëkun. Çfarë mund të themi tjetër? Po, diçka tjetër është që edhe ky mund të futet tek frutat potencialisht afrodiziake, masë ngjan me një frut pasioni faktikisht, por që mund të jetë një afrodiziak, pasi rrit dëshirën dhe fertilitetin, shton energjinë, duke qenë se ndikon tek qarkullimi i gjakut, edhe kjo lidhet drejt për drejt faktikisht tek fertiliteti dhe drive. Je kështu me radhë, do më thënë. Besoj se lexova diçka që ishte interesante, po nuk e di sa vërtet mund tjetë praktikisht, më duke tepër si kuriozitet në nivelit e mitit, me gjithë të unë po e them, tek zhytë si profesionist, për shëmbull, nëse ata konsumonin 70 ml lëngë në mënyrë të përditshme, rritej gjatësia mbajtës së frymës së tyre deri me 11%. Ndërsa tek çiklistët, nëse ata konsumojnë 500 ml lëngë të panxharit të kuq, mund t'i japin biçikletës me një rendiment 20% më tepër, le të themi, ose me gjatësi më tepër. Po. Ne sa duhet. 500 ml për çiklistët dhe 70 ml për notarët. Shanse të ngjojnë çiklistët se monotrejë. Atëherë unë kam bërë kremin e kërpurdhave. Më në fund. Kam zier kërpurdhat për rreth 5-6 minuta. Ndërkohë që flisje ti, unë kam shtuar pak gjalp. Okay. Dhe piperin edhe pak krip për t'i dhënë shije. Dhe e kam ulur nxehtësinë në gjysmë nxehtësie apo ke pesa do ta lë që të trashe dhe pak salca. Okej. Tu kam varuar, do shtoj vetëm shumë pak... Ku i kam gjethet e... Ku i ke gjethet? Ku i kam gjethet? I kam këtu, më, këtu, këtu. Këtu, më, i këtu. Kam ca gjethet bërë ziloku. Të si më thekaj që pak, të duhet pak ty. Ndeshën më shumë informacion për panxharin e kuq. Ndeshën që të rrinë natë ditë duke folur panxharin e kuq. Po kudi më, ajo është pjesa jote, këndi me Olin. Këndi me Olin. Kjo është këndi me mua, edhe me tyja.
Po prandaj pra të duk se fole pak, jo, unë mendova që... Jo, jo, fole, këtë gja fole. Bërsh të kam. A, ke fole bukur fare. E kam qarë. Okej. U, harrova të them diçka. Hajde. Po. Si ju të kujtu tash? Në mos gabom, jo ishte këto duhet mbar mbajtur mend faktikisht. Do të thon ato ant jo negative, po një gjë që mund të kesh kujdes për shembull, që se mbas edhe një perim sa do të shëndetshëm të jenë, nëse konsumohet më shumë se ç'duhet, mund të sjell diçka negative, siç folëm një ditë për gegerikun, që normalisht po të konsumosh më shumë se ç'duhet, merr tepër kalori dhe mund të rrisësh peshën tënde, sepse ja realisht futa shumë kalorik. Kurse në rastin e kësaj betës, të pëlqen shumë emri latinisht, prandaj thënë beta, pra panxharit, është që ka një element që quhet oksalat dhe nëse e konsumon me teprit, mund të kristalizosh lëngjet e trupit dhe kjo nuk leverdis, kështu që po s'besoj se ndonjë njerëz i ha me kile këto panxharin e kuq, domethënë që të rrezikoj grumbullimin e oksalateve në trup. Më mirë përdor këtë tjetërën, se sa të përdor thikën me beta... Se ishe ajo, kësa la? Kumi gjenësa e më ka lorë, si shti mu. Po, efektikisht, qa po pret tani? Po, ke aty, o këtë. Nëse po pret panxharë? Unë kam... Jo, panxharë është atje. Do t'a lash për thikën se... E nërëshkë. Me të që në gjova unë. Dhe presë hollë bërzi lokun, apo selfionin, si të shtonë tiranësit. Për të e këtë i fjallë tjetër më duke ti për të? Në pjallë tjetër? Fjallë tjetër. Jo, jo. No, pse për të modi? Këtë diska për të ndi? Jo, më duke si kur i këtë dhe një mërë tjetër bërzi lokut, përveç selfionin. Selfion? Më të më kaqë? Jo, varët nga shteti ku je, në qovë se ti shko në Itali. Basiliko, apo jo, më zgabohem. Bezel, në anglisht, në greqi, i thonë mirë fare, basiliko. Basiliko. Nga që s'kanë bëha do, bëja, bëja është vë. Si për shumë, edhe unë nuk e kanë ato, nga euro, thonë evro, e këndi gju. Papa. Kështu që, atëre, anvisat mund të shtojnë në fund fare bërzi lokun ose gjethe majdanozi dhe shkoj perfekt. Dhe të shojmë dhe për kryp dhe të lejmë avash në zjarë minimal për të trashur salca. Pra, këtu duket në qo se vishet luga është në regull. Është bërë. Aha. Po, që ti jep verdiktet me pastirma. Edhe pak du t'i edhe kryp. Në është bolë. Do t'a leke njëshi, që në qef të vetë, s'ka ka e ma, do bëhet perfekte. Okej. Them se është perfekte të shti, por do të alem një kapak për duhet. Oli? Pa. Kene i kapak të ne? Kup me kapak? Këtu për momentin nuk kam, por mund të vijë aty të shonë nëse kam shërë. Pa, qa ke pas, ti që të kesh këtë. A, i se thjesh për të mëftuar. Atere, kam baruar me... Kjo era fantastike bazilikos është mu? Po, më, kësaj do tjetë? Në vazhdojmë me puren? Jo, është diçka tjetër. Jo, ka njerë shumë të mirë bime këtu që s'po e marrë vërse e kujt ashtë. Ha, qipa! Kurën e kurës! Never! Po pëse këthesh këtej, pëse nuk... Jemi... Zdo t'i bërë reklam kafshos. Sa t'i zdo t'bem kujt, reklamin e kujt, po mëse. Ja, ja. Unë duhet t'a mbaj gjithë kozën nga që nuk kam një. Atëhe, unë do filloj të pastroj të sa gjera këto që kam shumë, dhe
Në unë mund të të ndimoj. Në fund fare, ti mund të ndimosh. Pa tjetër. Grisë e qik spinoqin. Ndi ta grisë shumë e dorë? Po. Apo... Ha? Po. I ke la duar? Po. Okay. Grisë e spinoqin. Spinoqin. O, spinaqin. Spanakun. Okej. Okay. Si të thush ti, edhe i dhe brënda direkt. Okej. Okay. Ke... Aha, nuk thash me mjell. Ja. Nuk ka nevojë, është baby, është pjesë të vogla, kështu që ato pjesët më të mëdha i heqim. Ndërkohë që unë do merrem pak me puren. Sa bukur, kam edhe një bluzë këto. Na ka marrë pak ngjyrë të kuqe. Më e thonë bërë si kusë një gjojë, se sa që të në gafën e kapë. Po jo, në shkullëgër i thoi më shumë, mësa ne kam marrë në Tiranë dhe mësa në gjithë që nuk thua të ashtu. Po, bilizyk, ha? E. Mendoja se ata kishin gabim, po me sa duket. Dhe që pëse du ta këti kush gabim, dialekt, të sabi. Qarën si e ka, më i... Jo, pësoja si e shë shiko si kam ngjyrat e këti janë si këto. Kujt pa? Si baby spinach. Te këti bërzylikut. Bërzylikut. Shiko, kanë nga panxari, nga thika, e kuqe? Kjo zbon. Patate. Patate? Mhm. Okej, këtu janë vogla. Okej. Edhe një lukë gjalpë. Në lem të... Janë okej, okay, mos duhet në bërë më shumë? Ja, mrekulli, mrekulli, mrekulli. Ja, përso mos kam haruar në një... Okej, okay. Unë besej se duhet të veç dorezat për... Apo do e prezit i panxarin? E ti ke hujtë mirë që e prej panxari. Ja, ke mund dorë. Karotën kam prejë. Që i prej hynë e karotës, kari qafë. E mytë, hypa. Pse është u prejtë karotëve? Dhe prejshë dhe panxarën e shumë? Ho, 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 ho. Jo, për talë të ty ti panxarën. Se kam frikë se do pikoj. Do i bësh dhe duar të pisë. Kështu që... Jo, do të në mund të përdorë dorëzat, por... Të më që ka të dorëzat. Besoj sa? S'kemi haruar më gjë. Pak krip, edhe krip pak piper. Dhe koj që të angrohet cigani bashkë me puren. Në mbaruar dhe me këte. Okej. Janë okej? Shplaj mirë këte, se këtu të bëjmë shplaj mirë. Pastrojmë mirë, po e ke qa. Thank you. Që se mos kem haruar ndo një. Okej. Ta shplaj. Ja, nuk ka nevoj se do na bësh të ujshme. Vetëm gjithë spinaci që përënda. Tu vajnë. Të bëjmë edhe dressing që të kemi ko... Sigurisht. Sigurisht. Në fund fare, të bëjmë atë gjënë që në leshejnë. Beta glutenin. Se që që... Betalaina. Betalarina? Betalaina. Kjo që jep ngjyrën e kuqe. Pigmenti që jep ngjyrën e kuqe. Kurse oksalatët ishin ato. Unë i kam parë mikroskop ti ti. Jo me ja. Kur studiova biologji. Po, bënim prerjen tërthore për shembull të një panxharit kuq, një karrote dhe nëse kishin ngjyra specifike, i shikojnë mikroskop. Dhe unë i kam parë ato. Sa mirë. Po. Oh. Nuk është një pamje mrekullueshme, janë thjesht si kristalet vogla, si grumbuj, në mullaqe. Edhe kanë faktikisht... Edhe brumbuj pas ka. Grumbuj. Dukë është kristalet vogla dhe pasaj ne i pikturonim. Mama në si quaj kjo pjesa që përheqim? Ua, prit, e majmë mund që e kemi pas bërë për këshlindjem, duke për një kek. Për një recet me qërën si një ka? Me zë quaj. Apo jo. Come on, I'm right. Apo jo. Z-I-S-T. Zest. Zesti, fix.
Okej. Okay. A shëse e mbaja mend? Po ti je enciklopedi moj. Sa megabajt ke ti? Sa të duash. Ne un për fat keq vetëm 1024 kam. Nëse ti ke 512, u kam 1024 gjithnaf po. Po. Mega apo giga? Po bën si duhet, kush ka më shumë? E, se ka shumë rëndësi pastaj. Sa memorie ka një kompjuter normal? Varet. Si më varet? Kompjuter normal. Por ajo është kjo? Vëm duket si djatë ka shkavall, a? Po, është duket. Jo, edhe nga lartë më duket si kjo okay. Një. Do. Edhe më rreth dy lugë gjelle pak a shumë. Cashews. U po, premtova që do mundohem ta përkthej cashews. Mundo, po se përkthejnë do të fare. Në Shqip. Cashews. Po, e kishin të shkruar atje në raftet e supermarketit. Cashews nga cashews. Shqem. Që me doli këtu. Shqem, çfarë shumë më zotit shqem. Një shqeme? Ja, me ja, qaj s'gjidhe ka. Ja ka vesh kota i burri. Di, jo, faktikisht du të me fol me... Du të me fol me ekspert biolog që kanë, dhe përsan, në libra biologjike ka emra specifike, që ne për shumë nuk i përdorim fare në Shqip, se nuk i përdorim për ato bim, po ekzistojnë, ekzistojnë emra. Ti s'ke pas Selinan, po. Po pra... Selinon, se ke pas. Tu dhe patatet dhe qep ka njoft njerëzit, që që nuk është sa është... Duke për zirë, e kjo... Do marri atë formën që ne duam. Por e pak... Sa duket? Në dhe pak kripës dhe. Një kripës të vockëll. Shumë pak krip. 3-4 kristale. Njërë t'i dhe. Kemi marru me këte? Bukor. A, tere, ke kjo që do në bënd e pisë më shumë, e lamë për në fund. Dhe është shumë e butë nga zjerja, po jo? Jo, së shumë e butë, po është... Kap në gjë. Po, vetëm se do pa krypë. Bo, bosh. Ku do me diti për krypt, nga që që të rrush. Po, që ti edhe shkrypt, se kjo ka gjitha shëqer natural. Nuk... Po pra, a ka më në e shërqime dja, themaj? Se të ka pëthën jo. Po, kënë... Nuk po përgjën. Shërqime dja? Ue... Ja, urej se kombinim. Jo se më përgjën shqiet e kundur, ta po, a e kombinim, no. Është super kombinim. E shikon ndryshimin të që? A, shikon ndryshimin. E sho. Efikasiteti u rrit me 50%. Norma. U rrit norma. I kalua normativa. Plani normativ. Qa qute i? Tham. Nja, se di mi nëse s'm ka kap mua jo periud. A, po e di si... Glorious. Si... Term, e di, apo ja? Sigurisht që po. Po... Kemi ledzu për historinë okay. Që nga ka predated, deri tani. Cashews! Cashews, ne nuk po ja gjejmë dot në Shqip tamam, por e lam me kashu. Në sigurit e kashu, ja. Ashtu ishe shkruar. Para kashu. Tamam, këto isha pyës, si e kishë mbuta e supermarketi? Kashu. Cashews. Cashews. Po. Cashews. Mirë. Whatever. Si me qenë rësus. Okej. Okay. Atëre, to janë të pjekur, e? Kështu s'ke shanse të gjesh të gjalla. Në mëndë që ti pjekim neve. Si që janë bajamet. Apo... Erzat tjera, farat tjera që janë lëj... Po gjitha e këto fute në to tek nuts. Po pra... Edo e arra, është e kikjeri këtë, po e... E si zara table.
A vazhdim me lut tavolli. Jo, tavolli s'kam mësu kur. As mos pso, më vi me qatë drus se më lut tavolli. Ka që mërzitë që është? Jo. Apo s'fitohet, apo si funksionat? S'ma menje se KFC, ku se ke mësu dhe të shi, as ke për të mësu në jerë. Ka që sofistikuar që nga të tavla. Po, bjen në gjash e ikon fillim, për shambull. Po, të ma shpjegu këtu. Edhe ti vend si të bosh aty ku bot, i mërë të dy pullot e i bo kapiki se një tori. Në vesë të bosh ke një maj. Okej, unë s'ko kuptu e zhjeta një se shkuat, por okej. Mi pra, ata që di me lujt tavla, ata mund të gjikojnë. Sigurisht, sigurisht. Por unë po të them që po të dua, ta mësoj, po nuk mirë, dua, mirë. Se nuk ka që më duhet, e kupton? As mos e vrit menin. Është një që nuk kërë në interesat e mija, dhe pëtë të hargjoj kohën ti me të vyrë duke më shkojnë. Këtë të ullë, ke marrë punë me këte? Hidhen plera që do. Nuk e du. Vedëm, në bënej punë për deshe, në një mokë një nga ndërmarja. Në ndihmo. Ndesha të nimoj, për pasaj ti më habite duke folër për tavlën. Ti mos shiko qarë flasun. Edhe sigurisht që do shikoj, sepse imi të dy këtu. Flasim e kamerën, flasim e shikuesit, flasim e njëri tjetrin. Okej. Unë zë do të flas ty. Një mund që shë pastroj, unë pastroj dhe ti. Po, sa po e bëra. Bravo. Dorë të rëkiti e... Një s'po e kërkoj, po ti po më bënd të athem me zarë. Po më të dhem shumë gjona. Ha, dhe. Po ti... Do bësh gjitha të gjithem unë. Qlidhje ka? Kusha thash që do e bëj? Po ti sa po e the? Jo, absolutisht, jo. Unë thash që do... Kur jemi duke folë, flasim njëri tjetërin. Mjaft, mjaft se na... Mjaft vetë. Në jemi tas, t'lutem? Nuk e meriton fare tasin tani. Po prit, qa tasi do? Mos do... Kjo është i zënë. Okej, mos u lodh, mos u lodh. Okej. Mos u lodh. Dhe është gati, o? Dhe cita e parë. Merë pjesë, kur bët gati, merë pjesë. Jo, shesh duha të mbaroj. Duhet të mërësh pjatën? Parami, s'ka bërë. Po, fiks. Nuk më brindet për pjatën. Okej. Ka ngellë diçka për të bërë, apo e më bërë gjitha? Jemi në përfundim. Okej. What a mess. Red mess. Një lëmë shikuqër shtë këtu. Okej, po... A, kuptojnë... Po duket nice. Njëzit që për thua. Po, e kam fjallin nga që ka... Rëmuj i hone. Mbetje panxari, të kuqe dhe është bërë këtu. Ngjyrë kuqe gjitha ndenjë. Unë duke si një rozë, gjithës e si. Por, si kuqë në rozë. Pinkish red. Epa. Lavo. Dhe, për këtë që u lodhëm. Kremi, s'ka dalë shumë, duke shumë i si shumë, kremi kërpudave. Si? Si e kuptove? Duhet të ishë... Ka lezet kur është njëri u praktik. Nuk ka mollë, po afik. Okej. Edhe një qërshi. Tu kam borzi loqka për dekor. Sigurisht. Ja, pra, kjo është tëra dhe e bëra. Këto janë recetat që kishim për sot. Faleminderit që na ndoqët. Ne sollëm për juve një salat shumë të shishme me spinaq, panxhar të kuq dhe cashews. Dhe receta e dytë është
një filet e pule skuqur në salcë me salcë kërpurdhash në një bazë pure patate. Po. Kap në gjonin. Kap në gjonin. Po po patate vazhdo një. Do një thik, edhe një thik, edhe një thik, edhe një thik. Vetëm mos i mësosh shumë atë thikë se ti ke bishin dorë. Po e pra thikën apo lukën? Okej. Për para se të nisim, le ta mbyllim zyrtarisht të themi mirupafshim të gjithë televizionistëve. Okej, faleminderit me ne, rishihemi nesër në njëjtin orar. Shikojmë nesër në 19:30 me mua dhe me Olin në Kafshë.